Një vizitë krejt e bazakontë dhe ende e paqartë u zhvillua dje në selinë e qeverisë shqiptare, ku një delegacion nga Erbili, kryeqendra e rajonit autonom të Kurdistanit në Irak, u prit nga Edi Rama dhe një numër i konsiderueshëm ministrash të kabinetit të tij. Një vizitë që kryeministri shqiptar e paraqiti siç e ka tashmë zakon me një skenografi teatrale ku të gjithë të ftuarit mbanin veshur atlete të bardha. Por rëndësia e saj pritet kuptohet më mirë pikërisht sot, në ditën kur Edi Rama merr pjesë në samitin e NATO-s në Ankara. Në këtë kontekst, pritja e delegacionit kurd mund të lexohet edhe si një provokim i heshtur ndaj shmikut të tij, presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Një lider që sipas shumë analizave nuk e ka fshehur pa kënaqësi ndaj zhvillimeve të fundit politike në Shqipëri. Pritja e Kubad Talabanit, zëvendës kryeministrit të rajonit të Kurdistanit, fillimisht nga Edi Rama dhe më pas nga dy prej ministrave më të rëndësishëm të kabinetit, përbën një zhvillim që ngre më shumë pyetje se sa përgjigje. Qeveria shqiptare nuk ka sqaruar ende se çfarë përfaqëson konkretisht ky partneritet dhe cilat janë objektivat strategjik të tij. Rajoni i Kurdistanit iraken përfshin një nga zonat më të rëndësishme energjetike të lindjes së mesme, ku ndodhen rezerva të mëdha nafte dhe gazi natyror. Kurdët e Irakut janë aleat të afërt të perëndimit, veçanërisht të SBA-ve dhe Izraelit. Megjithatë, drejtuesit e Kurdistanit kanë ruajtur edhe marrëdhënie të mira me Turqinë, për të shmangur tensionet me Ankaran, e cila vazhdon ta konsiderojë çështjen kurde si një problem të ndjeshëm të sigurisë kombëtare. Investitorët më të rëndësishëm në Kurdistan janë pikërisht kompanitë turke, madje vetëm pak para mbërritjes në Tiranë. Kubad Talabani zhvilloi një takim në Ankara me ministrin e jashtëm turk Hakan Fidan. Megjithatë, ende nuk është e qartë se çfarë synon Shqipëria me këtë partneritet, i cili duket se po ndërtohet në mënyrë diskrete, por me ritëm të shpejtë. Kubad Talabani është djali i ish-presidentit të Irakut dhe liderit historik kurd Jalal Talabani. Ai konsiderohet si një politikan me marrëdhënie të mira me Izraelin ashtu edhe me Greqinë. Vite më parë, qarqe politike turke dhe arabe kanë akuzuar drejtuesit kurd se synonin krijimin e një Izraeli të madh në rajon, një tezë që nuk u materializua kurrë. Megjithatë, marrëdhëniet mes Kurdistanit dhe Izraelit kanë mbetur të ngushta, veçanërisht në fushën e sigurisë dhe teknologjisë. Në faqen e tij zyrtare, Talabani ka bërë të ditur se vizita në Shqipëri synon forcimin e bashkëpunimit në digitalizimin e shërbimeve publike, duke marrë si model përvojën shqiptare si dhe zgjerimin e investimeve në sektorin e turizmit. Ai njoftoi gjithashtu hapjen e një linje të drejtë-për-drejtë ajrore mes Sulejmanijes dhe Tiranës për të nxitur udhëtimet turistike dhe ato të biznesit. Sulejmania është një nga qendrat më të rëndësishme ekonomike të lindjes mesme, ku operojnë disa prej kompanive më të mëdha ndërkombëtare të naftës dhe gazit me ndikim të konsiderueshëm në politikën dhe gjeopolitikën e rajonit. Pikërisht për këtë arsye, takimi i atleteve të bardha pritet marrë një jehon më të madhe në qarqet politike dhe mediatike të Turqisë. Nuk përjashtohet që kjo lëvizje të interpretohet në Ankara si një sinjal politik nga Edi Rama, madje edhe si një përgjigje ndaj qëndrimeve që sipas shumë vëzhguesve Turqia ka mbajtur së fundmi ndaj zhvillimeve politike në Shqipëri. Deri tani mediat pranë presidentit Erdogan nuk kanë reaguar, po aq e paqartë mbetet edhe pyetja se kush e ka konceptuar këtë partneritet të ri me rajonin e Kurdistanit, sepse bëhet fjalë për një marrëdhënie që mund të ketë pasoja gjeopolitike dhe që në çdo demokraci funksionale do duhet ishte objekt diskutimi institucional dhe parlamentar, jo rezultati vendimarrjes së një njeriu të vetëm, sepse aleancat strategjike nuk janë çështje personale. Ato janë vendime shtetërore që mund të ndikojnë drejt për drejt në pozicionin ndërkombëtar të Shqipërisë.